prokurore federale del Secuscio per informazioni që ju denoncuat e përshon? Vash sot informacionet plota për çështjen e Toyota Yaris. Gjergje, tavlon të balla duhet ishte sot në pranga. Pastrimi i parave të krimit dhe të drogës është problemi numër 1 për Shqipërinë sot. Është problem ekonomik, është problem politik, është problem për shoqërinë, është problem për stabilitetin politik të vendit. Qeveria e Edi Ramës dhe Edi Rama janë kthyer në shërbëtorin dhe përfituesin numër 1 të pastrimit të parave të drogës dhe të krimit. Gjithçka që po kryhet sot është në shërbim pastrimit parave të drogës dhe të krimit, koncesionet, tenderat, ndërtimet mbi trullin publik, detyrimet e trullit publik, gjithçka po bëhet për pastrimin e parave të pista të krimit dhe të drogës. Synimi kryesor dhe objektivi kryesor i Edi Ramës është synimi kryesor i Edi Ramës është që përmes bashkëpunimit me krimin organizuar dhe pastrimit parave të akumuloj sa më shumë para dhe pushtet për veten e tij dhe ortakët e tij. Morali vetëm, qëllimi vetëm, politika vetme, synimi vetëm i Edi Ramës është grumbullimi dhe mbajtja e pasurive dhe parave të shqiptarëve dhe natyrisht dhe pastrimi i parave të pista të krimit. Gjithçka bëhet për këtë arsye. Koncesioni i Milot Baldrenit është pastrim parash. Koncesioni i Unazës, tenderi Unazës së re është pastrim parash. Ndërtimi i stadiumit është pastrim parash. Ndërtimi që duan bënë Teatri Kombëtar është pastrim parash. Koncesionet, tenderat bëhen për pastrim parash. Pastrimi parave po vret ekonominë, po vret vendet e punës, është një nga arsyet kryesore të papunësisë dhe të varfërisë. Për këtë arsye, Partia Demokratike e ka prioritet numër 1 luftën kundër pastrimit të parave. Ne do të ndjekim paran, do të ahetojmë, kudo, pa jo shfaqet në formën e bashkëpunimit midis zyrtarëve të korruptuar të shtetit, nga juristët të thjeshtë tek kryeministri dhe bandave kriminale. Ne do të vëmë para përgjegjësisë të gjithë zyrtarët e përfshirë në skemën e pastrimit të parave, që është vetëm aktivitet ekonomik sot në Shqipëri. Do t'i vëmë të gjithë ata para përgjegjësisë dhe do të sekuestrojmë dhe konfiskojmë paratë e pistat të krimit si një nga shtyllat kryesore të programit tonë për të rikthyer ligjin, rendin e drejtësisë dhe padyshim si rruga më e sigurt për të rikthyer rritjen ekonomike dhe një ekonomi konkurruese, një ekonomi të lirë që nuk pastron paratë e krimit, por që shpërblen punën e ndershme, shpërblen djersën, mundin dhe talentin e shqiptarëve në veçantë të brezit të ri. Si që kuptoni fare mirë, dëshmia është dhe do të mbetet në kuadrët të rregullave të drejtësisë shqiptare dhe drejtësisë belge. Vash informacione të plota mbi çështjen, duke i qëndruar plotësisht asaj që kam bërë publik dhe më shumë se ajo që kam thënë në publik. Ju faleminderit. Bombard.